ideja Santi, se më pëlqen shumë që është për loja, do me thonë, është... Në ngurën, ku me ditë që amera, seriozisht Santi e me lojë. Po. Se është pjesë e lojës. E dhonë? Edhe, po Santi, do me thonë, dje për me, nuk do është ta dhonë, me bo, me nuk më së me bo, po kërë poshë Santi që, po, që e bën për lojë Santi. Po. Edhe unë e bona për arsyen që zdo është edhe me qitë kështë Santin. Edhe unë e do është ta mundru, bëtë. Tri herë i thash. Edhe unë tha, unë nuk ju një gjova heq, edhe ku ishte muhabeti. Po? Ku ishte muhabeti, unë i thash, aty më ve. Po dhe po, edhe unë e do është ta, edhe unë thash më së të qesë kështë asë ty asë vetën. Një goshë. Që kërë pjesë e lojës? Edhe për ty edhe për vetën. Sa është pjesë e lojës edhe... Po këto e pyta shumë si qështë, unë e sandë më falë zësino, unë jam të marrë vëshme qika, se du më marrë të ndidit dhe sa shkët. Në rëmër. A bënë? Si isha mirë është me zërë. Po është mirë, për si keqë. Falëndirët shumë, i Lilion. Falëndirët shumë. Po e ke parku motorin, Lilion, më s'pelen keqë shi, më s'pelen motorin shi, se ko ke veshë si me motor. Më s'pelen shi motra, e mala hile, se pëftofësh. Baja Buci që e ki bolindet. Më dhe këti kesh me to mërë që zhjit që t'ke hopat mrapa, zhjit që këtë që... A dhe të këtë këmë popron vëshke, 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 shkëm këtë gjemë... A ke... A ke... Dhe në kur pëtëm? Ko? Për ke këci... Sak, ke, sak... A ke po akur, no? Jo, i rapor... Për i mërë... Jo, mërë se këmë po akur... Po mërë gjo se banë? Po e gjithë... Jo, se këmë po... Se pas ke sionë... Se pas ke sionë... Edhe, edhe kore të fundet e ke ikë një farë energjie në këgjatë, se ke po se fake një farë një, në që shpëtojnë këta. Monika. Gjë, po, si ka dha Monika. Po, po, dhe po, me neve ke po se një farë, se në konë ma ofer, edhe në këmë këqyrë perspektivë ndryshe, tash që jo më në jam në qyrë se ma largë, edhe po të shënë ndryshe. I kilometrë po largë. Po, në kilometrë ma largë. Shira, shkejtë vëmendë. Shpajnë që i kanë sa, unë sa orë pajnë sa unë po zvëllohet, gjëna e zvëllohet. Edhe, po, dhe për sa pohenë, se sa unë atë zvëllohet. Bëllë. Edhe, një bëmë të shishë ma hepe, të shka. Një ma hepe. Se ti, ja për shëvetën të shëta, po më duke të më spja huqënë. Pi që ja ka njësë me najtë me mu. Jo, është normal, jo, parka posë. Unë e njëhem ma rahat një shpi, edhe pra një jam ma kështo. Edhe kam hek pak energji që kam pas molli në këta i kam... Okej, po jem më happy. Edhe jam më happy tash, po. Por në fillim e kam pas pak të fështirë, edhe pjesën fake, në fillim, kur nuk i njëfë personat, unë edhe njëtë përgjithme, që ishi për mirë silje, se zdi si ashtë reagimi jemi parë, ashtë instinkti parë. Dhe ma ta njerëzi që prapë s'kam pas afërmitet, kam qesh një ashtu për mirë silje. Jam u duke si kur pu ja kam i natin, ose s'pu kam që mu marrë me ta. Aden, nuk ashtë të vërtet. Thjesht nuk më ka ic mua beti. Me Moniken, kena full disa herë nuk me ecë më mua beti, jësa ku e keqe. Po thamë, për shemu, ku jep shemu. Edhe shumë vetë tira. Me ju jam një shumë rahat edhe kam nejtë... Një ashtu, kam nejtë natural. Lumë shindur. Si rion. Ju lumë shindurët.